Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se erdhët në magazinën Info Plus. Këtë magazin po e filloj me disa minuta vones për shkak të disa problemeve teknike. Edhe një javë me lajmet e fundit nga vendi e botas edhe me mysafir tëftuar do tjetë Info Plus, pjesën qëndrore të magazinës e sotme. Ja kushtojmë vizitës Lajçak dhe Escobarit. Mirë po, fillimisht, juftoj të ndjekim lajmet. Policia e Kosovës është sulmuar sot në Zveçan nga protestuesit serb, derisa po patrullante. Lajmin e ka konfirmuar për RTK-n zëdhënësi i policisë Baki Kelani. Ai tha se vetura zyrtare është penguar dhe sulmuar me mjete të forta nga protestuesit, ndërsa theksoi se si pasojë e sulmit, veturës i janë thyer xhamin, ndërsa më pas është larguar nga lokacioni. Kelani shtoi se nuk raportohet për të lënduar, për derisa rasti është duke u hetuar. Do të lidhemi tani drejt për drejt me gazetarin Visar Shatrolli, i cili gjatë gjithë ditës ka qëndruar në komunat Leposavić, Zubin Potok dhe Zveçan. Përshëndetje Visar, si ka qenë sot dita në këto tri komuna ku ju keni qëndruar? Përshëndetje Dona, përshëndetje për ju në studio dhe gjithë shikuesit e televizionit publik të Kosovës, ashtu si që thate dhe ju, në që nga orët e hershme së mëngjesit së bashku me kameramanin Bart Bekteshi. Kemi qëndruar në tri komuna duke përcjerë rrjedhën e situatës në këto komuna, në Zubin Potok, Leposavić dhe Zveçan. Dhe nga jo që kemi parë mund të themi se kryesisht situata ka qenë e qetë me përjashtim në komunën e Zveçanit, nëse mund të themi me disa doza të vogla të tensionimit pasi që një veturë policisë ka ngatruar rrugën duke tentuar të qoj ushqim pjesëtarëve tjerë të policisë të cilët përqendronin në këtë komunë. Protestuesit serb gjatë kohës kanë bllokuar për disa minuta rrugën duke pamundësuar kështu që të lëviz lirshëm vetura, ndërkohë derisa ka intervenuar kufri, ka hapur rrethojën dhe është liruar rruga, ndërkohë që kjo situatë ka tejkaluar pa ndonjë incident. E gjithë situata ka qenë e qetë pothuajse në gjitha komunat e veriut, duke përfshirë edhe komunën e Leposavićit, aty ku përqendron pothuajse për 11 ditë kryetari i ri i zgjedhur në zgjedhjet e 23 prillit Lulzim Hetemit, që telat gjembur, rrethojat për rreth perimetrit të komunës vazhdojnë të jenë prezent. Aty ndërkohë që afër tyre janë pjesëtar tek forit italian. Policisë së Kosovës e që të dy këto institucionet të sigurisë duke përfshirë edhe pjesëtarët e Oleksit po kujdesen për mbarvajtjen edhe rendit dhe qetësisë. Situatë e njëjtë është paraqitur edhe në komunën e Zubin Potokut, ndonse për dallim prej ditëve tjera, këtë ditë u vret një numër më i vogël i protestuesve duke qëndruar përballë këtyre komunave. Ndërkohë sa për rikujtim, krejt kjo situatë e protestuesve serb, e tensionimit të situatës në veri të Republikës ka ardhur parë si protestuesit serb. Në vazhdimësi kanë kërkuar që kryetarët e komunave të zgjedhur në zgjedhjet e 23 prillit në një proces demokratik dhe legjitim të mos ushtrojnë detyrën e tyre në objektet komunale, ndërkohë që një kërkesë tjetër protestuesit serb e kanë pasur dhe vazhdojnë ta kenë që njësia speciale policisë së Kosovës duhet të tërhiqet nga veriu i Republikës. Nga çfarë mund të themi, situata në përgjithësi ka kaluar pa ndonjë incident serioz, ndërkohë që gjatë gjithë kohës faktori ndërkombëtar ju ka bërë thirrje që të dyja palëve që të gjendet një zgjidhje që sa më parë të përshkallëzojnë situatën dhe të gjendet një zgjidhje e mirë dhe të kthehet normaliteti në veri të Kosovës. Nga çfarë mund të themi, gjatë gjithë ditës që i kemi qëndruar, situata është stabile dhe e qetë. Nuk ka ndonjë incident serioz për dallim nga ditëve tjera ku protestuesit serb me maska dhe pato kanë sulmuar pjesëtarë të policisë së Kosovës, pjesëtarë të Oleksit, madje edhe mediat dhe gazetarët. E Dona? Visar, unë të falenderoj për këtë përmbledhje që solle për shikuesit e televizionit të Kosovës. Normalisht që presim që edhe në edicionin qendror të lajmeve në 19:30 të sollësh informacion të fundit të cilat vijnë nga komunat veriore të vendit. E i dërguari amerikan për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar dhe ai i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak sot dhe nesër do të qëndrojnë për vizitë në Prishtinë dhe Beograd për të rikonfirmuar kërkesat
ambasadat e Bruxellit e Washingtonit në lidhje me hapat urgjent që duhet ndërmarë drejt qetësimit të situatës në veri të Kosovës, ka thënë zëdhënësi i BE-s Peter Stano. Ndërkohë Bashkimi Evropian është i gatshëm të organizojë takim të nivelit të lartë në kuadër të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, po për këtë duhen krijuar kushtet. Përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian për Dialog Miroslav Lajçak si dhe emisari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar do qëndrojnë në Prishtinë dhe Beograd për të rikonfirmuar kërkesat e Bruxellit dhe Washingtonit në lidhje me hapat urgjent që duhet ndërmarrë drejt qetësimit të situatës në veri të Kosovës, ka konfirmuar zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano. Lajçak dhe Escobar do përcjellin thirrjet evropiane dhe amerikane ndaj Serbisë dhe Kosovës për të depërshkallëzuar më njëherë situatën dhe për të ndërmarrë hapa që ofrojnë zgjidhje të qëndrueshme, ndërsa platforma për zgjidhje të qëndrueshme dhe për të kërkuar një zgjidhje të qëndrueshme është pikrisht dialogu i lehtësuar nga BE, ka deklaruar Peter Stano. Ai ka shprehur gatishmërinë e Bashkimit Evropian që të organizojë një takim të ri të liderëve, mirëpo siç u shpreh, për këtë gjë duhet të jenë kushtet e duhura dhe kur ata dy bien dakord. Në këtë fazë, pohon Stano, gjëja më e rëndësishme është depërshkallëzimi dhe hapat konkret në teren. Miroslav Lajçak dhe Gabriel Escobar do qëndrojnë sonte në Prishtinë, nesër në Beograd. Vizita vjen në dritë të eskalimit të situatës në veri dhe pasi që Bashkimi Evropian formalisht ka kërkuar nga Kosova që urgjentisht i pezulloj operacionit policore në afërsi të ndërtesave komunale, të shpallë zgjedhjet e parakoshme për katër komunat në veri dhe të sigurohet pjesëmarrja e sërbëve në këto zgjedhje. Sipas fjalëve të zëdhënësit Peter Stano, pas kësaj vizite, Miroslav Lajçak do informoj shefin e diplomacisë evropiane Josep Borrell si dhe shtetet antare të Bashkimit Evropian, të cilat më pas do vendosin hapat e ardhshëm. 27 shtete antare të Bashkimit Evropian kanë tërhequr vërejtjen se janë të gatshme të vendosin masa në rast të mungesës e angazhimit drejt depërshkallëzimit të situatës në veri dhe kanë porositur se dështimi për të depërshkallëzuar tensionet mund të çojë në pasoja negative. Shtensionimi i situatës në veri të vendit dhe sundimi i ligjit në atë pjesë të Kosovës ishin temat kyçe të diskutimit të kryeministrit Albin Kurti me ambasadorin e Francës në Kosovë Olivier Guéret dhe me zëvendës ambasadorin gjerman në Kosovë Matthias Konrad. Kryeministri i njoftoi ata për profesionalizmin e lartë dhe integritetin e padiskutueshëm të policisë së Kosovës në menaxhimin e situatës pa asnjë gabim apo defekt. Vendosja e plotë e sundimit të ligjit në katër komuna në veri të Kosovës është e domosdoshme si për largimin e elementeve kriminale, ashtu edhe për një fushat të hapur dhe fer para zgjedhjeve të lira e demokratike në të ardhmen. U theksua gjithashtu nevoja për zbatimin e plot e të shpejt dhe pa kushte të marveshës bazike të 27 shkurtit dhe aneksit të saj, thuhet në njoftimin e zyrës së kryeministrit. Kryeministri Kurti i falenderoi ata për interesimin e vazhdueshëm të Francës dhe Gjermanisë, si dhe për kontributin e tyre. Edhe në kryesinë e kuvendit u diskutuan zhvillimet e fundit në veri të vendit, derisa partia në pushtet thotë se është e papranueshme që kërkesat e sërbëve të shtyhen përmes dhunës. Në anën tjetër, dy partitë politike opozitare thonë se zgjedhjet në veri ishin eksperiment i Kurtit. Madje partia Ramush Haradinaj thotë se ka bërë gati mocionin për rëzimin e qeverisë Kurti për çka po i vazhdon konsultimet me PDK-n dhe LDK-n. Sa i përket kërkesës për përsëritje të zgjedhjeve, dihen procedura se si përsëriten zgjedhjet, njëra është me dërheqje të kryetarëve, tjetra është me mbledhje të nënshkrimeve të listës së votuesve dhe dorëzimi e pastaj shqyrtimi nga ministria e administrimit pushtetit lokal dhe vendosja për datën e zgjedhjeve, gjithsesi në cilën do formë mbetet të shihet, por do të jetë me forma dhe metoda demokratike të parapara me leq dhe jo në mënyrën dhe formën se si e kishim shpërfaqjen e mos pranimit nga kinse thuaj komuniteti sërb përderi sa pam se çfarë ndodhi me ngjarjet dhunshme dhe grupe kriminale të cilat sulmuan ushtarët e KFOR-it e natyrisht edhe tendencën e tyre për të hyrë në ndërtesa të komunës. Ajo çfarë nuk mund të pranohet është që dhuna si standard të jetë ajo e cili ndryshon ose shtyhen përpara kërkesat, por në forma tjera demokratike nuk kuptohet se shqyrtohen. Sa i përket asoj veprimeve të kryeministrit, kryeministri krejt çka ka bën në këtë periudhë ka kriju një kaos.
në veri të Republikës së Komunës së Kosovës, në ato 4 komuna. Fatkeqësisht, sigur vërtet kishim pas shtrirje sovranitetit, angazhim të institucioneve lizbatuese, do ta kishim ndërkohë, do të ishte jashtëzakonisht e mirë. Po jo që në veri vendin në ato 4 komuna nuk ka kushte për punë, s'ka kushte për asgjë. Pra atje nuk është njeriu i lirë me dalë me bletë deri në market diçka. Një shtetar sepse janë të kërcënuar nga bonda, të cilat më gjatë një pjesë e madhe tyre kanë zbarkuar dhe kanë ardhur nga Serbia. Prandaj nuk është çka juni gjendje më të mirë, fatkeqësisht. Krejt çka ka bërë e ka reduktuar sovranitetin e shtetit Kosovës në borët e 4 komunave. Mocionin e kemi nis, e kemi përfulu, tash do të jetë në diskutim me dy partit opozitare për me dhonë komendet e tyre në draft. Është një mocion i cili është duke hedhur, shumë se kur do të vendoset, ka qenë si reflektimi në eksperimentimet që e ka bërë kryeministri në atë pjesë të verit. Se përket kërkesave të bashkisë ndërkombëtare, ato kanë qenë vazhdueshme. Ajo që më ime po edhe prej pozicionit të kërkesës për zgjedhje të reja, mirë po edhe prej pozicionit të faktorëve tjerë, disi janë shturona. Po nuk ka një kërkesë eksplicite dhe kjo duhet trajtuar. Për shkak se kjo realisht e dëmton pozicionin e Kosovës, mirë po ashtu edhe bashkia ndërkombëtare nuk e ka pas një pozicion të qartë. Për ne nuk është dashur të ndodhë ky proces, pa u koordinu, për shkak se realisht asgjë si ka sjellë vendi. Çka ka sjellë Kosovës? Asgjë. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi ka vizituar Zveçanin e Zubin Potokun, ku ka takuar edhe kryetarët e këtyre dy komunave, Ilir Pecin në fshatin Kelmend dhe Izmir Zeqirin në fshatin Qabër. Krasniqi ka thënë se i ka falendëruar ata për përkushtimin që përkundër kushteve jo adekuate detyrën e tyre po e ushtrojnë me përgjegjësi dhe në mënyrë gjithëpërfshirëse, duke kontribuar në paqe dhe shtensionim të situatës në komunat e tyre. Ai ka thënë se të dy kryetarëve u ka dhe në mbështetje të plot në punën e tyre. Do të kemi tani të nderuar shikues një lidhje të drejtë për drejtë me analistën politike zonjen Arta Tahiri Beqa, me të cilën do të flasim për vizitën e përfaqësuesit special Miroslav Lajçak dhe emisarit për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar. Zonja Beqa, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, si e sheni këtë vizit, rikonfirmimi i kërkesave të Bruxellit dhe Washingtonit në lidhje me hapat urgjent që duhet të ndërmarrën drejt qetësimit të situatës, janë kërkesa që pritet që sonte të ripërsëriten nga Lajçak dhe Escobar? Arta, nuk e di apo më dëgjon? Nuk e dëgjoj. Arta? Atër, Arta, sonte pra, rikonfirmimi i kërkesave të Bruxellit dhe Washingtonit do të jenë në lidhje me hapat urgjent që duhet të ndërmarrën drejt qetësimit të situatës, do të jenë edhe një herë kërkesat kryesore të Lajçak dhe Escobar. Si duket ka rënë linja me zonjën Tahiri Beqa, normalisht që ne do të vazhdojmë me lajmet të tjera dhe në momentin që nga regjia më bëjnë me dije se e kemi në linjë të drejt për drejt, ne do të vazhdojmë biseden me zonjën Arta Tahiri Beqa, me të cilën do të mundohemi pra që të flasim në lidhje me vizitën e zotit Escobar dhe Lajçak. Arta, nëse po më dëgjon tani, sepse patëm disa probleme teknike saj përket kësaj lidhje. Nuk e di, e ke dëgjuar pyetjen apo më duhet të ta ripërsërisë edhe një herë? Në rregull, është në çdo pyetje kërkoj ndjes për shkak të aspektit teknik, mbas sa kufteve ku gjendemi, kështu që kërkoj mirë kuptimin. Pyetjen e dëgjova, sigurisht që çështja e ardhes së emisarëve në konkretisht Lajçak në Kosovë ka të bëjë pikërisht me tre kërkesat, të cilat ju janë adresuar institucioneve të Kosovës ose konkretisht në takimin e fundit që kanë pasur me zotin Kurtin, kërkesa që kanë të bëjnë pikërisht me mbajtjen e rizgjedhjeve për kryetarët e komunave, tashmë edhe konfirmuar nga institucionet tona, kryeministri dhe presidentja Zonja Osmani, dhe gjithashtu ka të bëjë edhe me krijimin e asociacionit të komunave, një kërkesë tashmë e riteksuar në vazhdimsi nga faktori ndërkombëtar, sepse po mendohet si një nga arritjet të cilat do e normalizojë edhe situatën apo çështën që ka të bëjë në Mitrovicën e Veriut. Se cilat do jenë pastaj impakti pozitiv apo jo tek institucionet tona, mendoj që do shihet në ditët në vazhdim nga takimet që do kenë direkte me institucionet tona ose më thjesht tan.
Një takim në mes të përfaqësuesve të BE-s dhe të Washingtonit edhe me partitë opozitare. Do të kërkohet edhe nga partitë opozitare që të arrihet një marrëveshje dhe të dakordohen me kërkesat e Brukselit dhe Washingtonit në mënyrë që të shkojmë në zgjedhje të parakoshme në katër komunat në pjesën veriore të vendit. Është theksuar tashmë në fakt edhe riteksoj faktin se mbajtja e zgjedhjeve të fundit kanë qenë ato në mënyrë do thotë jashtëzakonisht legjitime dhe të duke procesuar të gjitha do thotë ato standarde të cilat kërkohen në aspektin e kushtetshmërisë dhe ligjshmërisë si mbahen zgjedhjet. Por, fatkeqësisht, situata krijuar, prodhimin që e bën këto zgjedhje, na jep një situatë tjetër e cila në fakt është e disfavorshme në këtë situatë ndaj Kosovës dhe një reaktivizim i jashtëzakonshëm i faktorëve ndërkombëtar, fatkeqësisht tashmë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilat po kërkojnë rimbajtje të zgjedhjeve. Ne mendojmë që tashmë institucionet tona dhe kryeministri ynë për të normalizuar këtë marrëdhënie, e cila është tensionuar jashtëzakonisht kohëve të fundit, në mbitërvicin e veriut, sigurisht që vetëm zgjedhje momentare do ishte nëse do mendohet një alternativa, por një marrëdhënie politike, marrëveshje politike, e cila do të sjellte një normalizim të marrëdhënieve për të vazhduar pastaj me pika tjera të marrëveshjes, e cila konkretisht u nis në Bruksel dhe pastaj në Ohër. Ardhja e emisarëve është pikërisht për zbatimin e këtyre pikave. Sigurisht që është shumë e rëndësishme sepse kontakti direkt sjell edhe alternativa tjera dhe mendime tjera nga të dy palët. Është mirë për të riteksuar se në fakt aspekti i zbatimit të marrëveshjeve nga pala serbe është jashtëzakonisht i mangët, dhe gjatë gjithkohës ajo e ka në fakt në politikën e saj që sa më shumë do thotë ta shtyej dhe sa më shumë do thotë ta zvarrisë këtë çështje, të kërkoj kohë çështjen e Mitrovicës së veriut për arsye sepse ajo po merr poena pozitive në arenën ndërkombëtare dhe është në interesin e politikave të saj që krijojë pikërisht këtë destabilitet apo këtë tension siç po quan ajo në Mitrovicë veriut. Kosova në situatën e të tillë, ajo tashmë duhet të nxjerrë icebergun e bisedimeve në të cilën ajo ka bërë deri më tani me faktorin ndërkombëtar dhe patjetër shumë e nevojshme në fakt që vendimet të cilat do mirën tani të janë gjithmonë në bashkëndim me faktorin ndërkombëtar. Është mirë për të riteksuar dona që deri më tani zotri Kurti e ka theksuar pavarësisht që kemi pasur edhe deklarata nga deri tek sekretari i shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili në fakt nuk e ka vlerësuar situatën pozitive dhe sikur ka dhënë një nuancë kritike ndaj Kosovës. Unë mendoj që zotri Kurti ka deklaruar që çdo veprim i deritanishëm ka qenë në koordinim me partnerët tanë ndërkombëtar. Deklaratat, të cilat neve kemi pa kohëve të fundit, kanë treguar sikur nuk ka qenë një bashkërendim spaku në aparent, se çfarë mund të flitet pastaj në bisedimet me dyert të mbyllur, sigurisht që do shihet në ditët në vazhdim. Zoja Beqa, mendoni që do të arrihet së shpejti edhe një takim në të nivelit të lartë në mes Prishtinës dhe Beogradit, sepse kështu sot është thënë, do me thonë, mirë po fillimisht kanë thënë që duhet të krijohen kushtet që të ndodhë edhe një takim në mes të Prishtinës dhe Beogradit. Do të arrihet gjatë qëndrimit në Prishtinë dhe po ashtu në Beograd nga emisari Lajçak dhe Escobar që ta bindin edhe Prishtinën edhe Beogradin për një takim të tillë në mënyrë që mos na përsëritet situata e javëve dhe ditëve të kaluara në pjesën veriore të vendit. Domosdoshmërisht do duhet të ketë një takim të niveleve të larta, të krerëve të shtetit, jo në nivelin e krynegociatorëve siç ka qenë më herët, sepse situata është e tillë që duhet të ketë takime të liderëve të shteteve siç janë nga Republika e Kosovës po edhe ajo Serbisë. Ardhja e emisarëve gjithmonë ka sjellur, do të thotë, si synim, fillimisht ka biseduar me palën Daradi, tashmë është një praktikë e njohur. Shpesh takon njërën palë, pasaj palën tjetër, marri mendime se si duhet të tensionuar situata e krijuar tashmë konkretisht kohëve të fundit. Dhe sigurisht pasaj vazhdon takimi tret, pala tret, si që është natyra e bisedimeve, për të dakorduar. Neve në këtë situatë, për posit të flasim për zbatimin e marrëveshjeve, Kosova tashmë është deklaruar që është në përputhshmëri për zbatimin e marrëveshjeve në takimin e orit, kemi palën sërbe cilën në pafundësi e kundështon zbatimin e kësaj marrëveshje,
tashmë po flitet fatkeqësisht jo për zbatim të marrëveshjeve, po po flitet për normalizim të marrëdhënieve dhe që tensionim të situatës të krijuar në Mitrovicë të Veriut. Tashmë besoj që emisari i cili do vijë këto ditë të jetë për të biseduar se si do qetësohet situata, si të ndalen protestuesit, edhe pse për hir të kolektivit tashmë protestat kanë filluar të kenë një intensitet më të ulët dhe të jenë më paqësorë, më të qeta se sa ato që ishin ditët e para të fillimit të këtyre protestave, dhe besoj që tashmë është ajo pikë apo them brakiri që gjatë zakonisht po përmendet, është çështja e stacionit të komunave. Nuk duhet mohuar, pavarësisht që e kemi diskutuar në pafundësi se çfarë stacioni do bëhet, është një marrëveshje ndërkombëtare e obliguar për shtetin e Kosovës dhe duhet përfundimisht të gjitet moduli që të marrë fund në fakt kjo çështje e cila gjithmonë po shkëndij zjarrin në këtë zonë edhe në këtë territor të Kosovës. Shfrytëzohet Zoja Beqa, apo shfrytëzohet situata në veri të vendit që krijimi i asociacionit të bëhet sa më shpejt? Absolutisht po. Në fakt, i gjithë kjo situatë është pikërisht për këtë çështje. Kushdo do të thotë që mund të njohë fushën e politikave dhe marrëdhënien ndërkombëtare është e lehtë kuptueshme, e gjitha kjo është në fakt një skenar i mirë organizuar nga Vučić konkretisht dhe nga politikat e Beogradit, e cila në vazhdimsi me dekada të tëra ka përdorur komitetin serb i cili jeton në këtë zonë për të realizuar qëllimet e saj. Fillimisht politike të saj, po gjithashtu kohëve të fundit, sipas kundërshtimit tim dhe e konsideroj si shumë të rëndësishme për përdor këtë zonë për të arritur qëllimet e saj geostrategjike dhe geopolitike, sa i përket inkuadrimit të saj në Bashkimin Evropian, tashmë edhe në lidhje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoja Beqa, e përmendet një skenar i cili that që ka qenë skenar i Zotit Vučić dhe Beogradit zyrtar, mirë po Aran edhe Bashkimi Evropian dhe shtetet e tjera në Gratskën e Serbis për të kërkuar në mënyrë urgjente që të bëhet krijimi i asociacionit. Jo, nuk mendoj që është aq naive politika e Shteteve të Bashkuara të Amerikës mbi të gjitha, e aq gjithashtu dhe Bashkimit Evropian sa që të binë në Gratskën e skenareve të mundshme të Vučićit, sepse skenaret e Vučićit po kuptohen nga çdo qytetar i thjeshtë i Republikës Kosovës, LRM, nga ekspertë politikave dhe marrëdhënieve ndërkombëtare. Por nuk duhet të harruar se në qoftë se shohim në aspektin e kohës, pikërisht bisedimet Kosovë-Serbi filluan në çështjen kur filloi edhe lufta Ukrainës dhe Rusia. Do të thotë është interes gjeostrategjik dhe gjeopolitik i asaj e cila po kërkon në fakt normalizim të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Në qoftë se nuk do ishte situata e tillë, do thotë në Ballkan, sa i përket Ukrainës dhe luftës të cilën iniciojë, do thotë e nisi Rusia, besoj që pozita jonë e Kosovës në këtë situatë do ishte shumë më favorizuese, kashi do thotë shteteve ndërkombëtare. Gjithashtu është shumë e rëndësishme sepse ata po kërkojnë normalizim të marrëdhënies. Kurse asociacioni komunave, në për hir të kolektivit ne dimë se kur është nënshkruar dhe kur është ratifikuar në Kuvendin e Kosovës, është mirë do thotë edhe gjithmonë e mbështes idenë që ajo asociacioni komunave cila është imponuar gjithmonë duhet të jetë në koordinim me opinionin e gjykatës kushtetuese. Asnjëherë ai asociacion nuk duhet të kalojë kompetencat ekzekutive aty ku cenohet kushtetueshmëria dhe gjithashtu edhe integriteti territorial i Kosovës. Zoja Beqa, tensionimi i situatës në veri është shumë me urgjencë. Mendoni që kërkesa e Lajçak dhe Escobar do të jetë që të kemi zgjedhje të reja të jashtëzakonshme në atë pjesë dhe normalisht që e kemi diskutuar edhe në këtë studio që zgjedhjet e reja duhet të vinë vetëm pas peticionit të qytetarëve të asaj pjese ose dërheqës së kryetarëve. Në anën tjetër sot e pam një vizitë që kryetari i PDK-s Memli Krasniqi bëri dy komunave ku menaxhohet udhëhiqet nga kryetarët e PDK-s dhe u dha mbështetje për punën e tyre. Në ndërkohë në anën tjetër kemi edhe një emocion mosbesimi i cili është ngritur nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe sot thanë që janë në bisedime edhe me PDK-n dhe LDK-n sa i përket rrëzimit të qeverisë. Aspektin ato ke zgjedhjen e Mitrovicës së Veriut sigurisht që po. Unë gjithmonë në fakt kam konstatuar po është e ligjshme gjithë procesi, por nuk është demokratike përfaqësimi 1% kaq të ulës sa më lart ai përqindjes që ka mund të marrë një kryetari komunës atje është 3%. Në aspektin e përfaqësimit demokratik sigurisht është shumë simbolike. Në aspektin e procedurave të zbatimit të
sisteme, se si duhet të zhvillohen zgjedhjet në nivelin lokal, është do të thotë legjitime. Dhe unë kam menduar, dhe besoj kjo do të ndodhi, do i pe dorëheqin nga kryetarët, të cilët në fakt në pamundësi janë, në qoftë se shohim është një sfidë e jashtëzakonshme për të shtruar kompetenca dhe detyrat që i ka një kryetar komune, mendoj që do kërkohet në një mënyrë ose një tjetër, do gjendet një format ku ata do japin dorëheqje dhe pastaj do shkohet në zgjedhje të tjera, pikërisht në këtë zonë, do të thotë se i përket zgjedhjeve lokale në Mitrovicë të Veriut. Por kjo nuk do të ndodhi në qoftë se pas ardhjes Kovarë dhe Lajçaku, të cilët do vinë në takimet e ditëve në vazhdim, pa një marrëveshje politike, se atëherë do ishte një dështim total nga aspekti institucioneve tona, në qoftë se do tërhiqen, do i nënshtrohen presioneve të Serbisë dhe mendoj që nuk do ndodhi, por në qoftë se do jetë një skenar i mundshëm, atëherë në këtë rast do dalë Serbia fituese duke mos marrë në këmbim Kosovë asnjë gjë. Kurse sa i përket mocionit të ngritur, kjo është thënë shumë herë. Unë mendoj që kushdo që njeh sistemin parlamentar të qeverisjes nuk mund të bëtë një mocion pa pas shumicën e votave në parlament. Ne dim kush e ka shumicën e votave momentalisht, në qoftë se nuk ka dhe mbështetjen e pakicave jo serbe, të cilat janë në parlament, tash nuk e dim në qoftë se ata kanë marrë një votë besim nga deputetët e këtyre. Atëherë iniciativa të tilla mund të jenë vetëm si formë revolte të mënyrës se si po qeveriset, apo se si po thesh dialogun kryeministri Kurti, por asesi një mocion i tillë, i cili nuk ka do të thotë shumicën e votave për të arrëzuar një qeveri, atëherë mund të jetë vetëm iniciativë e cila në fakt zakonisht janë të dështuara në të ardhmen. Po, Zoja Beqa, fundit fare, e përmendëm çështjen e zgjedhjeve dhe marrëveshjen politike. Mendoni që do të arrihet një marrëveshje politike normalisht me ndërmjetësimin e Escobar dhe Lajçak, që lista serbe të merë pjesë në zgjedhjet kurdo që vendosë që ato të mbahen dhe në një farë forme do t'i krijohet edhe një mundësi shtes listës serbe që të merë në menaxhim këto komuna në pjesën veriore të vendit? Fatkeqësisht, është mirë për ta respektuar, është bërë një faktorizim në listës serbe, po të rrisë kësaj. Fatkeqësisht, që tashmë lista serbe është bërë do të thotë një mënyrë ose një tjetër faktor se si do procesohet me sistemin zgjedhor ose me përfundimin e rezultateve të zgjedhjeve në këtë zonë. Ato kanë pasur dy kërkesa, në qoftë se i shohim diskutimet e fundit, kanë pasur disa kërkesa. Sigurisht që ato kërkesa janë absurde, do thotë për institucionet tona të Kosovës, edhe jam e bindur që do kundërshtohen, por ne e dim që shumica e komitetit serb në këtë zonë janë pothuajse militant apo elektorat i listës serbe. Dhe në momentin që pasaj do mendohet që të shkohet në zgjedhje në fakt, në qoftë se mendojmë të shkojmë në zgjedhje të tjera prapë lokale në Mitrovicë të Veriut, me po të njëjtit kandidatë, me të njëjtat subjekte politike, ky rezultat mos më thënë më keq do jetë. Prandaj unë mendoj që pa marrë një marrëveshje, do të thotë politike e dyanshme, por gjithmonë duke favorizuar dhe situatën e Kosovës, sepse ne e shohim që Kosova është sankcionuar fatkeqësisht, sepse ka qenë palë gjatë gjithë kohës, do të thotë bashkëpunuese me faktorin ndërkombëtar, tashmë është rradha që Kosova të shpërblehet për gjithë këtë bashkëpunim që e ka treguar që një dekadë në bisedime, por sidomos kohëve të fundit. Zoja Tahiri Beqa, unë të falenderoj që ishe në Info Plus dhe falenderit për këtë analizë që dhe saj përket zhvillimeve të fundit në pjesën veriore të vendit dhe gjithashtu saj përket edhe vizitës së dy emisarve Escobar dhe Lajçak. Falenderit juve. Vazhdojmë këtë magazin me lajme të tjera të ditës. Qeveria ka miratuar nismën për lidhjen e marrëveshjes për njohjen e të drejtës së ushtrimit të profesioneve të avokatit dhe ndërmjetësit në zgjidhjen e mosmarrëveshjeve ndërmjet qeverisë së Kosovës dhe Këshillit të Ministrave të Shqipërisë. Kjo u bë e ditur nga zyra e kryeministrit në njoftimin e të cilës thuhet se vendimi e obligon Ministrinë e Drejtësisë në Kosovë të zhvillojë negociata me Shqipërinë për finalizim të tekstit përfundimtar të marrëveshjes. Me 25 vjet burgim është dënuar 70 vjeçari Izet Godani, i cili me së pat vrau në gjumë bashkëshorten Sadie Godeni 63 vjeç. Ky është vendimi që shqiptoi trupi gjykues në gjykatën themelore në Prishtinë, përkatësisht Departamenti për Krime të Rënda. Gjykata sqaroi se më 30 maj të vitit 2023 ka mbajtur shqyrtimin fillestar në këtë çështje penale, në të cilin i akuzuari ka pranuar fajsinë. Sipas gjykatës, i akuzuari më 25 nëntor të vitit 2022 rreth orës 4 të mëngjesit në shtëpinë e tij në Prishtinë, në mënyrë mizore dhe dinake, kishte privuar nga jeta bashkëshortën e
tij tani të ndjerën sa Diego Deni. Gjykata deklaroi se gjendja faktike është vërtetuar pas pranimit të fajsis nga i akuzuari dhe nga provat materiale që gjendën në shkresat e lëndës, kurse kundër tij, këti vendimi palët kanë të drejtë ankese në gjykatën e apelit të Kosovës përmes gjykatës themelore në Prishtinë. Do ta diskutojmë tani të nderuar shikues me avokatin Anton Drecaj pikrisht këtë vendim që sot ka dhënë gjykata në Prishtinë. Zotin Drecaj, mirë se erdhën në InfoPlus. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjej. A mendoni se gjykata ka nxjerr aktgjykimin e merituar sa i përket këtij rasti? Po, është rasti, mund të them kështu, rasti vetëm ku si pasoj e dhunës në familje, fatkesisht, nuk është rasti vetëm ku përfundojnë me fatalitet, mirë, por rasti vetëm i cili deri më tani ka marrë një akt gjykim, një akt gjykim ku shqiptohet dënimi me burgim në këtë lartësi, do thotë 25 vite. Mirë, po, nga ona tjetër, si pas tirë rastit e tjera, do thotë të dhunës në familje, duhet, kjo rast duhet jetë, them kështu, rast i praktikave gjysore për të ardhmen, që mënyrë që të kemi më në fund të pjesën e shqiptimit të aktgjykimeve bazuar në kornizën ligjore. Fatkesisht, edhe ky rast ka përfundu me fatalitet, me vrasje të rëndë, cila natyrisht se momentin kur i te kalon atë pjesën që ka është e paraparë me kornizën ligjore për mbrojtje kundër dhunës në familje, natyrisht se në rastet e tilla kualifikohet si vepër penale, ashtu si që ka kualifikuar dhe mbi bazën e cilës e ka nxjerrë edhe gjykimin gjykata themelore në Prishtinë. Por që karshi kësaj ne shohim prapë një mungesë të asaj të implementimit të asaj që ka është rrjedh ose tem praktikave të cilat rrjedhin si obligim dhe detyrim nga Kushtetuta e Republikës së Kosovës, në kuadrin të së cilës janë të inkorporuar me të gjitha standardet dhe konventat për drejtat dhe liritë e njeriut, përfshi edhe praktikat gjyqësore të gjykatës evropiane, të cilat duhet të zbatohen në përgjykatat tona. Fatkesisht gjykatat e rregullta nuk e përfillin ose realisht nuk i zbatojnë këto praktika gjyqësore të gjykatës evropiane për shkak se konsiderojnë që sipas gjitha gjasave është një standard i lartë cilin gjykatat tona akoma nuk arrinë që ta implementojnë. Mirë, zotin Recaj, thoni që duhet që të gjitha rastet e dhunës në familje të trajtohen me seriozitet nga institucionet e drejtësisë dhe të shtetit. Të më thonë se është rasti i parë kur vrasësi në këtë mënyrë dënohet me 25 vjetë. E tha që është dënimi më i lartë që ka ndodhë në shtetin e Kosovës, saj për këtë dhunës në familje? Po, rastet cilat, ne kemi rastet e tjera, fatkesisht cilat kanë përfundu me fatalitet, mirë po të cilat si pasoj e vrasjeve të viktimave, kanë qenë rrjedhoj e dhunës në familje, dhe rastet e tila nuk janë dënu 20 vite ose më poshtë. Ky është lartësia dënimit, me larta që është shqiptuar deri më tani. Po, veç e kemi edhe mënyrën e ankimimit, do me thonë, do të ankimohet në shkallën e dytë, në shkallën e tretë, dhe kemi pas raste kur ju ullet denimi prite që edhe gjatë ankimimit të ullet denimi për personin e fjallë? Natyrisht se shanset janë duke u bazu në përvojat dhe praktikat edhe maheshme, në shkallën e dytë, në përmes drejtës e ankimimit nga personi i cili pretendon në këtë rast i akuzuari i cili është dënu me burg për veprën penali vrasje të rëndë, natyrisht se mund të shfrytëzojë të drejtën e vetë ankimimit, mirë po gjithmonë kjo lufta, ose them kështu beteja ligjore në shkallën e dytë, më shumë varet edhe nga prokuroria se si e mbron atë akt akuzën mbi bazën e cilës edhe ka kërku dënimin maksimal cili jo është shqiptu për veprën penale. Por, gjasat janë që të ullë dënimi sërish dhe këtu këthemi të ajo pika ku të pytja cilët ju sa po e përashtruat që a duhet të i marrin më me seriozitet institucionet e drejtësisë, rastet e dhunës në familje. Faktikisht, mos krijimi i praktikave të mira gjyqësore dhe
ajo pjesa tjetër e detyrimeve dhe obligimeve cilat kemi marrë ne si vend, si institucionet drejtësisë dhe si shtet, si duket nuk kemi akoma të përgatitur që ato të izbatojmë të, në praktikat tona, mënyrë që të mos kemi raste edhe më tej ku të dhunës në familje cilat përfundojnë me fatalitet. Ne kemi rastin edhe vitin e kaluar ku në duar të shtetit u shuh një familje. Po, dhe pikrisht këtë dishat ndalen, ta zëm, kuvendi i Kosovës, zotin Recaj, ka miratuar konventën e Stambolit, njëra ndër pikat e konventës e Stambolit, është edhe që viktima të mbrohet nga shteti. Çfarë kanë bërë institucionet e vendit që e njëjta konvent të jetë e zbatueshme në praktik? Është konventa, miratimi i konventës së Stambollit fillimisht është rast unik për vendet e cilat e kanë të inkorporuar ose kanë marrë obligime që të njëjtën ta zbatojnë për shtetet e vendet e Bashkimit Evropian dhe jo vetëm në vendet e Bashkimit ato cilat janë pjesë të Bashkimit Evropian, por edhe shtetet tjera të Evropës cilat pretendojnë të jenë pjesë e integrimeve të Bashkimit Evropian. Në rastin e Kosovës jemi rast unik sepse jemi në shkruajtje të njëanshëm, në të mënyrë njëanshme ne i kemi inkorporu, i kemi pranu të gjitha këto detyrime dhe obligime cilat rrjedhin nga konventa Stambollit, e cila një herësh është një prej, them kështu, konventave më të avancuara sa i përket mbrojtjes dhe drejtave lirive të njeriut, të sidomos me theks të veçanë në pjesën e trajtimit, të parandalimit të rasteve të dhunës në familje dhe në baza gjinore. Një prej atyre pikave të konventave të Stambollit është cilën si detyrim cilën e kemi marrë ne, edhe pse po flasim për rastet të rënda, mirë po gjithmonë parandalimi është mjeti më i mirë që të mos të evitohet më e keqja, që të mos kemi rastet të tilla ku përfundojnë me fatalitet, rastet cilat ku viktimat i drejtohen institucioneve të shtetit për mbrojtje ligjore të drejtë cilën e kanë të garantume edhe me kushtetut, edhe e drejtë dhe detyrimi cili rrjedh po ashtu me konventën evropiane për mbrojtjen e drejtave të lirive të njeriut, si një drejt elementare, drejtën në jetë, pastaj drejtën për mbrojtje ligjore dhe drejtën për përfasim të barabartë, trajtim të barabartë dhe trajtim adekuat të rasteve në procese gjyqësore. Dhe këto... A kemi dështu si shoshni? Natyrisht, sepse ka pas raste zotin Recaj kur gratë të cilat janë vrar nga bashkëshortet e tyre ose nga ish bashkëshortet kanë kërkuar ndihmën e shtetit dhe kanë pas një mbrojtje ligjore, ashtu siç e thot edhe konventa e Stambollit. Natyrisht se këto desha dal, natyrisht ne jo vetëm si shoqëri, por edhe si institucionet e drejtësisë, përfshi edhe institucionin, edhe shtetin, kemi dështu në trajtimin e rasteve të dhunës në familje. Këto raste, fatkesisht, janë në rritje sipër, aq më tepër, po them edhe fatkesisht, janë në rastet në rritje sipër, ku gjykata, ose prokuria, apo policia dështojnë në trajtimin e adekuat të këtyre rasteve. Nëse më lejoni, me që përmendëm edhe konventën e Stambollit, një prej atyre obligimeve cilat rrjedhin nga kjo konvent e Stambollit është dhe ajo tem kështu lista e pyetësori, ku është një listë e përpiluar si lloj pyetësori mbi bazën e cilës fillon edhe starti i hetimit të rasteve të dhunës në familje. Ne akoma nuk as që kemi bë hapat e parë që ta kemi një gjë të tillë përderisa vendet cilat e Bashkimit Evropian i kanë inkorporu këto në si standard në sistemin e tyre drejtësisë. Nëse më lejon me marrë një paralele, para disa ditësh ne kishim një rast ku të dhunës në familje diku në veri të Mitrovicës, ku prokuroria e shtetit ngrit akt akuzë pa e intervistu fare viktimin e dhunës në familje. Gjithmonë duke u bazuar vetëm në atë që ka i ka servu policia. Do të thotë
pavarësisht që i ka ofruar mbrojtje ligjore, mirë po, rastet e dhunës në familie janë shumë delikate dhe duhet të trajtohen si tilla dhe duhet të ketë qasje shumë serioze nga institucionet e drejtësisë. Nuk guxon veprohet ose të ngritet një akt akuz përderisa nuk është hetuar mirë se si ka ndodhur situata. Ndoshta mund kur po hetohet zotin Recaj, e tham që kemi dështuar. Po pikërisht kjo është ajo mungesa e asaj që ka detyrimeve, të cilat edhe obligimeve të cilët ne i kemi marrë si institucione si shtet. Dhe vazhdimisht dështojmë me i zbatun në praktik dhe si pasoj e saj atër vim të situata ku jemi vërtet në një gjendje shumë të rëndë, shumë të papranueshme për vendin. Po, e fundit fare, zotin Recaj, çfarë do të ndodhte me rastet e dhunës në familje kur dështon policia, prokuroria dhe gjykata, po të ishim pjesë e gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut? Qeveria, institucionet ka nis një hap për antarësim të Kosovës në këshillin e Evropës, ku automatikisht do të bëmi dhe pjesë e kësaj gjykate. Ne kemi rastin e viteve të 80-ta, dikune në shtetin Italisë, ku pothuaj se për shkak të shkeljeve masovike të drejtave dhe lirive të njeriu dhe akgjykimeve që kanë dalë nga kjo gjykatë, shteti pothuaj se ka në kolaps për shkak se është detyru të paguaj kompenzimin e dëmeve ndaj qytetarëve të vetë. Dhe në situatën konkrete, në gjendjen si kurse jemi tani, natyrisht se po të ishim pjesë e kësaj gjykate, asë shumë ka shkelje të drejta dhe lirive të njerëve, dhe asë shumë shteti do duhet të i kompenzon të demet materiale dhe jo materiale të shkaktuara në qytetarve të Republikës së Kosovës, sa që bugjeti i Kosovës shumë vështirë do të ishte që ta përballon të këte. Kështu që kjo është edhe një sinjal që institucionet t'i hapin mirë sytë dhe t'jenë të përgatitur që nëse ne në një ditë në një të armë jo fort e largë do t'jemi pjesë e kësaj, t'jemi të përgatitur fillimisht t'i zbatojmë ato detyrimet që ne kemi marrë dhe t'i respektojmë në mënyrë që t'kemi sa më pak shkelje drejtave dhe lirive të njeriu e aq më tepër sa më pak raste ku qytetarët vriten në mbrojtjen e institucioneve të shtetit. Emir Asmirës kishtë qenë mësë me pas as edhe një vrasje, por ja që pëndodhim, por lajmi mirë është që është dënuar me vjetet më të lartat të cilat ka ndodhur në shtetin e Kosovës, saj përket dhunës në familje zotin Reca, ju në të falenderoj që ishe në Info Plus. Faleminderit edhe juve. Do të mbetim edhe më tutje tek gjykata, kësaj radhe për gjykatën speciale. Do të flasim e cila po e vazhdon dëgjimin e dëshmitarit të 7 zyrës së prokurorit të specializuar në rastin kundër Pjetër Shales. Intervistimi po zhvillohet në seancë të mbyllur, sikurse edhe 6 dëshmitarët e tjerë. Dëshmitari i 7 që mban kodin 1 është i mbrojtur dhe dëshmia e tij është dhënë kryesisht në seancat të mbyllura për publikun. Pjetër Shala, i cili po qëndron në paraburgim prej marsit të vitit 2021, ishte kërkuar nga trupi gjykuës që seancat të mbahen publike me që po përdoren masa mbrojtëse për dëshmitarët. Pjetër Shale u arrestua më 16 mars të vitit 2021 nga autoritetet belge dhe u transferua në Hag më 15 prill po të ati viti. RTK Radio ka lansuar sot kanalin zyrtar në YouTube dhe ka ridizajnuar faqen zyrtare në Facebook. Përmbajtja programore RTK Radios që transmetohet online në dy kanalet përmes valve FM do të publikohet edhe në media online. Edicionet e lajmeve, kronikat, radiodokumentaret, reportajet, emisionet dhe intervistat e realizuara nga gazetarët RTK-s Radios do të jenë të qasshme për publikun 24 orë në 7 ditët e javës. Në këtë mënyrë, RTK Radio si transmetues publik synon ta zgjeroj edhe rris audiencën duke targetuar të gjitha moshat dhe duke u përshtatur me trendet e rinj të teknologjisë. Po sot RTK Radio ka startuar me një format të ribrenduar dhe më dinamik të edicioneve të shkurtra të lajmeve. Këto edicione që vinë me sigla të reja do të transmeton në të dy kanalet prej orëve të hershme të mëngjesit deri në mesnatë. Dëgjuesit e RTK Radios do të kenë
kenë mundësin të informohen shpejt dhe sakt për ngjarjet kryesore nga vendi dhe bota nga një ekip i prezantuesve që sjell tek ju një frym të re dhe dinamik të prezantimit të lajmeve në kuadër të lansimit të produkteve të reja së shpejti do të ketë risi edhe tek edicionet e zgjeruara të lajmeve si për redaksin Shqipe, ashtu edhe për katër redaksit e komuniteteve serbe, bosnjake, turke dhe rome. Ishin këto të gjitha informacionet dhe materialet e përgatitura për magazinin e sotme. Unë juftoj që edhe më tutje të vazhdoni të shoqëroheni me programet tona në vazhdim. Bashkë do takohemi nesër, deri atëherë miru pafshim.